Një ndër temat e prekura ditën e sotme në diskutimin e emisionit Euro Clock, me të ftuar shkrimtaren dhe publicisten Laureta Petoshati, ka qenë dhe kontributi në historinë e vendit apo edhe jashtë kufive të figurave vlonjate. Petoshati e ka cilësuar si një ndër qytetet më miqësore mikpritës Vlorën. E pikrish këtë e kanë demonstruar emrat në histori. Një qytet që ka strehuar dhe pranuar kombe të ndryshëm, popuj të ndryshëm, që ka ditur të bashkjetoj e bashkpunoj me të gjithë. Emrat vlonjat me kontribut të rëndësisë lartë, jashtë kufive janë të shumtë, ka thënë Petoshati. E një ndërta është edhe Shën Donati, një emër që sot ka një rëndësi të madhe në botën e krishterë. E në ndër të ti, janë ngritur disa kisha. Lidhur me këtë figurë, Petoshati ka hedhur dhe një propozim që është editoria bregdetare të mbaj pikërisht emrin e Shën Donatit. Një bashki të gjithë e cila quhet Komuna e Shën Donatit e kanë shenjtin e tyre. Ne që kemi djalin tonë, pse të mos e marim emrin e editoria bregdetare ose unë i them përgjatësia Shën Donatit. Dhe do ishte shumë bërë, Shën Donatit, me thënë, do kishte edhe, sepse, do kishte edhe turist. Sepse ne shikojmë, ne flasim për 38 martirë dhe kishës katolike, janë 40 në fakt, sepse 2 janë ekzekutuar dhe nga Zohu, janë 40, 38 janë të kohës e në verit. Po të shikojmë që vinë nga gjithë Evropa, së mos nga pjesa Italisë, vinë për të njohëtur se qëfar janë martirët, ku kanë jetuar, qëfar kanë bërë, qëfar i kanë dëmë këti vëndi, qëfar nga jep, u jep katolikve ose të krishterve të botës, të me thënë atë iden që ka dhe sot e kësaj vishte që vdesim për krishtin. Ndaj unë, dhe me thënë, jo vetëm unë, po ishte dëshira ime, dëshira Gzim Lojdis, që një edhimi ishtë publikuar shkrimtar, edhe Hasan Alia i cili ka revistën Rënjët, dhe ne donim që të bënim madje edhe një seminar për ta njojtur se kush është Shën Donati, sepse Shën Donati, kishe Shën Donatit, me emrin e ti ka dhe në Kroatësi dhe shqiptarët e Kroatësisë kanë kishën e Shën Donatit, shkojnë të Shën Donatit, do më të në Ardeshët kanë kishë që qëtë Shën Donatit. Është një shenjë të jashtëzakonisht i dëgjuar, shumë i famshëm. Më e bukura ka thënë që jam në Vlorë e Ilirisë, më shumë se kaq, do të thënë ka të gjatë me dorën e tij. U bë mesha, unë i ftoj gjithë vlonjatët që në datën 16 janar që bëhet ka ditën e Shën Donatit, te kisha katolike bëhet një mesh kushtuar Shën Donatit. Të radhe të në gjithë shkrimtarë në Vlorës, edhe disa mund të jemi ateist, disa mund të jemi për tash janë dikur, po nuk ka rëndësi, ata erdhën për të respektuar këtë figurë të madhe. Petoshati ka përmendur dhe kontributet më tepër se humane, e që një historia botërore, të një emri me rëndësi në historinë e Shqipërisë, Ismail Qemali, mbrojtja e shpëtimi i shumë jetëve të popullit hebre. Ismail Qemali, kur ka qenë guvernator në Varna, ka qenë 22 vjeç, kur hebrejt atje torturoheshin, nuk silleshin mirë, ai çfarë bëri? Ka bërë një shkrim që është i jashtëzakonshëm, thotë që nuk mund të quhet kombi qytetëruar ai i cili godet njerëzit sipas ngjyrës, sipas përkatësisë etnike, sipas gjakut. Do të thënë që po flasim për në 1866, tani jemi 100 e ca vjet, e kupton, një shekull e gjysmë mbrapa. Edhe ato janë aktuale, tani, dhe më thënë, këto gjëra, edhe ato i mbajnë të libri ati Leon Popperit, e mbajnë Ismail Qemalin si një personalitet të shenjë të libri Stars and Sands. Laureta Petoshati ka ishën eftuar këtë të hënë e emisionin e mëngjesit në Euro Clock për balë gazetare si Jero Laziaj.